Pra ndoqëm sotën e përgatitur nga desku informative nga Emire. Falënderit e merë për këtë storit, dhe vetë vështë storit i shkrin. Mirë po ne po kthehemi në studio me Donjetën më na tregu se që to statuse, zakonisht Facebook të nuk din më ndalë asë njëherë. Po, definitivisht statuset momentin që do më thonë u bë marrveshja nuk kanë pas ndalur, edhe okay. Do më thonë reagimet e para janë kanë pak çesharake dhe pak shumë serioze. Tu i pas parasysh reagimet të cilët i bënë edhe deputetët ndaj kryeministrit Kurti. E kisha dashur me shku me reagimin e parë, cilën e ka bë edhe një prej sigur dikush nga ta përshtu edhe ka thonë hajde e shuar parë pa më nasiren po, në momenti që e vërtit për përshkësojnë edhe shi dhe me thonë kur kara kanë thonë o zotë rujtë tuk atë unë atë manastiri dhe qani dhe me thonë veç si në fure normal, se përshë në tokën to normal definitivisht kanë bulizu tokën po, unë mendoj që na kena shumë kreativitet momentin që ndodhë të shka i shkri në statuset për shumë që sot do t'a kemi Halilin që dhja e kena të tregu statusin iftari parë pa bënë vivantin po. Që ke edhin. Definitivisht po. Kush i pëlqen kështu ma shumë prej Facebooku që poston kështu në rrjetet sociale që... Dua Lipa. Jo, këtë gra. Ah, ok. Statuse, në vëso, po. Në dip se jam më pëlqen Brad Bujojla, se gjithë mu një bërë në një mënyrë që sharok edhe nuk e di, më pëlqen mënyra që shkru. Më pes në karadja, më shkrinë. Mu Halil, Halili. Se këtë të dhatë ndonë, ka ndonë, e të shko po. Në përime e mu fëqen në Halili. Okej, a ta lezojë në masi ku ka Armen Zimaj? Armen Zimaj, dhe më thonë, ka reagu, edhe pse nuk është një ndërpor të cilë të ka bu reagimin e por, po me reagimin e ti, dhe më thonë, aje se që këna ka tregu. Ta lexojmë njëherë statusin e Armendit, thot pas hidrocentraleve bie kauza tjetër e kamashme e vetëvendosjes për pronat e manastirit të Dëxhanit. Keqardhje për qytetarët që besuan e Dëxhanasit po paguajnë faturën e mashtrimit. Sigurt opozita ka qenë shumë aktive me rrjetet sociale këto statuse, ta dishojmë tjerat. Lëvizje për të diskutuar në opozitarizëm. Haki Abozi, Tomi na me thonë që më konë edhe ishte deputeti Lëvizjes Vendvendosje edhe reagimi ti u konë diçka... Wow, që pas ka postu... Po... Në mënyrë figurative. Në mënyrë figurative, ku ka thonë se edhe një kauz e shkelur dhe një gënjesht të rekonfirmuar. Dërzimi para ekstraterritorialitetit të kishës, batimi i marveshës në mënyrë të njanshme. Po të ishte Kurti në opozitësat, e kishe pështy vetën në ftyrë. E ka bon thujza aktivist, i kishte shtyr drejt vdekjes dhe policinë e Kosovës do të afynte godiste me tulla. Kë asë sa Gary Adams nuk është. Wow. Një status pak këgja i rana, për bashk politikë bërësin e me hershë. Po, të pas parasysh që ka qenë edhe në parti bashk me kryeministrin Kurti. A, po bini ma ca uj, ma, kur delpja ati e saj partije fillojnë bëjnë ilustrimet të tila. Qa me bo haki? Qa ki me bo haki? Ok, Berati. E qëta ka me ledzuan e. Ok, aje që. Êshtë preferuari i vlerës, leta ledzë vlerat. Kër një palaqë hynë në qeveri, nuk bëhet palaqëja kryeminister, bëhet qeveria cerkë, natën e mirë, popol liri dashës. Edhe një palaqë. Në fakt, kjo ndërlidhja kur një palaqë një në qeveri, nuk bëhet palaqë e kryeministë, për bëhet qeveri e cirkë, këgja për të kushme për situatën. Interesant. Po për që e ka që pas ka... Analizu. Po, e ka përbledh me një farë forme e cirkë. A ju do këtë ka njerë qeveria si cirkë? Po mënej, politika. Jo, po vendin nga njëherë. Po, që të thonë kesh bërtu vendimet, sa i marën vendimet, sa jepi një mendim kitër që nuk e pranojnë, tani më pas këthejnë me ato që po e pranojnë. Pak do këtë si një lojë cirku, po tash këtu janë... Luani kërqysh s'po delë në cirkë. Kush do tjetë Luani? Jo, i kemi Luanin. Mërgjimtarë, zakonesht, Albin Kurtin e cilësojnë si Luan. Po, se rrëdhe pas kanë cilësu, shpart mirë. Dyqyshi pas ka dojlë. Ashtu e me një tjetër. Hajde. A këte Bujala i kësha lënë për atë Bujala? E që kë, ka qenë një prej reagimeve të para cilë të kam putë deputet, të me thonë krej deputet e petiti akës për Halikaj, ku ka thonë se ka kish ha ha ha, ku jo Albin Patrioti, a elshuve Bajrakun.
të me thonë e dim që pajroku u kanë veç një vjash shumë pike që u baj Albin Kurtit. O, pal. Edhe me këtë reagim, të me thonë nuk ka reagim një për reagimeve të para, pre momenti që u buzë patimi, të me thonë, pali ka, u ka një pare që ka reagu. Apo? Po. Do t'ja diskutojmë edhe pali do që ka kanë rjetë në shta nesër, e për të në pëlqenë që këtë kuadra, kam ta që i të sot një iftar. Për palin që kanë diskutu për qështjen e ti... Pas të 3 milion shëna? Po. A, po, ta shëllë të mu. Do ta diskutojmë nesër, edhe do të bëjmë ha-ha-ha pali. Okay. Jo, ka zhvillime të shumë datë të cilat janë zhvilluar, edhe ndoshta nuk në ka ra me i përmend, po ne do t'i përcjellim atë, këtë punë kemi. A ju duket pak kjo kështu interesant që çato që ndodh diçka, për shembull, nëse sot ka kuvent gjatë tërë ditës ki statusa në Facebook. Po. Shumë është interesant dhe shumë mirë. Për shembull, edhe Prime i Big Brother më kanë. Po. Kajt folim për Big Brother. Edhe me dita e re më kanë sot, ti çfarë shikoj këtu të shkruaj për neve. Jo, sheh sigurt është zbraz, janë në fshehtë na shikoj se Big Brother. Ti çfarë ashtu sa të postoj. Mas gaba më ndru ekrani, se ka për t'i kithroni, shumë. Ti me t'i kithroni, ndurë shumë. Okej. A shkoja me tjetërën? Valën Syla. Valën Syla. Definitivisht, si një gazetarën më ndrej që i bën reagimet shumë të nevojshme, edhe reagimi ti u konë se kishe parimure, e burri furt, me gjyks pulle e fali manastirin ditën e partë Ramazanit. Emra Albin Kurti, dishte me hynë në histori si shqiptar madh, e dole si vendas e ati Abazovicit, se edhe aj e ka falë si ti, për aj në Malë të Zi e ti në Republikën e Kosovës, që e ki njoft ti si shtetë mas 110 njohje të shteteve të tjera. Edhe po more rëndë. Ndino me vendosi se na patët lof. Jo, patët lof. Valone, zakonisht njët edhe për që si statuse epike, momenti që Obre, Valon, po, merët na i vendim në kuvend. Ndino me vendosi se na patët lof. Që po. Shtë penitu e thonë, kështë me shpirt. Fix. Okej, okay, ai kishe pari morë, e buri fort. Me gjyks pule e fali manastirin. Man, që shë pasë në shumë, manastitin. Titin e partë të Ramazan. Ashtu e ka pasë për atë arsushë kërë ka thonë Albin Kurti, Amelika. Po. Ta është manastitin. Teks. Edhe për qëta ditën e partë Ramazanit, se ta është me full për reagimit, ka pasë të shumë ta, dhe me thonë. Po, jenë kanë shumë shumit sa ty në që si hinë në Ramazan, po hinë me hajrë. Po. Për manastirin e Deçanit, jo, kam po shumë reagime të ryshme, i tu i lidhë me prifta, në ditën e parë Ramazanit, kena balafoqin e bo bashkë, dhe që shumë reagime të kanë shumë ndryshme, por i kena zhjithë dhe qëto se ashtu shkoj e shumë. Hajde tjetër, këshyrim, kemi më duke të dhe disa. A, po, kjo është reagimi i Bekim Agjirët, mesa. Bekim Poezi pas kështë në bëvla. Po, Bekim Ajelot. Bekim Ajelot. E ka bu një pustim. Okej. Po të janë kërë me lëzu. Krejt jeta politike Albin Kurtit është tërheqe, dorëzim dhe mashtrim. U dorëzua dhe u tërhëq dhe për tokat e manastirit të Deçanit i fali 1000 hektar tokë për një antarësim në KE. U dorëzua në luft, u dorëzua në dialog pa kushte, u dorëzua... Dhe pranoj zajednicën. Dhe e pranoj zajednicën. Në orë pranoj autonomi për Serbë dhe kishën ortodokse serbe, u dorëzua në luftën kundër korupcionit, tani imbron të korruptuarit dhe i sulmon prokurorët që poja arestojnë bashkëpunëtorët. U dorëzua në betejën kundër nepotizmit, politizmit dhe partizmit të institucioneve publike, tani përpiqet të legjitimoj dukurit negative. U dorëzua dhe u tërhoq nga referendumi për bashkim kombëtar, u dorëzua dhe po tërhiqet nga veriu duke organizuar referendum për të larguar kryetarët të shqiptar nga komunat veriore, u dorëzua dhe u tërhoq për demarkacionin me Malin e Zi, u dorëzua dhe u tërhoq nga kërkesa drejtësi për Astrid Doharin, e në fakt, vetë i zhduken dhe djegën mostrat në mjekësinë ligjore. Wow, një akuzë fort. Shumë keq kur për gjithçka. Nga frika e zbulimit nuk votojnë as komisioni ndihmor për të zbardhur të vërtetën e rastit të Astritit. Asnjë zotim premtim i përmbushur. Një akuzë kocha e fort nga Bekim Haxhiu. Bekim Haxhiu, po, okay. Mirë, po që do qoftë, nuk përmendet një njeri që ka vdekë me syna. Vetë i zhduken dhe djegën mostrat në mjekësinë ligjore. Mirë, po. Okay. Ka qënë reagimi i Bekim Haxhiu që me përmendoj që është në ato se që ka mendojnë që ka po Kurti edhe përmendoj që po besoj që u pasunit që ka për të rësaj ka thonë, po
Tash sa është të vërtet në ambit, ta shojmë me kun. Bekimi pas ka qenë Oka, Arjan Heci. Këto mi lani mu, që sa bukra. Sa mirë mu kry marveshjat fështira e të mira për Kosovën pa Suzovca e protesta. Qa që kjo Suzovca? Suzovca. Qa kjo? A dhe nekush? Pa e gore, në shumë. Okej, e protesta. Nashta që është Ramazan, po normal. Dhe me thonë për shumë, se kreti kanë lidhë më Ramazan, masi që u konë ditë e parë. Ama që kjo fjolla Suzovca, po përqej ka pak. Do të mja ditë kuptimin krejtë dhe mja ditë me përdojë, po më bëgjanë të duhe marrë në fjallorë. Nuk është që. Hajde, marrë në veshtë, të qka është. Sigurët nuk mundu me qenë shepo. Hajde, me tjetër në një marrë. Unë përmendoj më së shëndaj fjallë. Që 20 vjetë është duhet mja jetë tokën në anastirët. Që vetë pusht ato plus ka reagu, se i konë bu dy reagimet bashkë. Kur t'ja ka jetë tokën në anastirët? Jo, okej, 20 hektarë duka të gjenë lipa, 20 hektarë për parime, 20 hektarë në anastirët. Po do më namejt veç komoranë. Dhe me thonë, e që e ka qitë këtë një video, dhe me thonë, ku shkrunë se mi musa akusori, protestën me forumin e grove të alternativës pana më nastirit të dëqonës. Dhe me thonë, kështë reagimi, vështë një karoqës. Po më shumë, si sa vatë, nga gjua sërbe, gaz lëtësjallës. E dita se duke gjua sërbe. Dhe me pa gaz lëtësjallës dhe pa panderit kësnek. Të ditë që një gjua në sërbe, një fokë Kjo është të mëzohë në reagimi që të pikë. Pashmë si janë të e bërë TikTok-un me... Me këto, të mëzohë besmi... Me rionën edhe me... Besmi ka roqë e ka cilësu si muza akusare të mëzohë në shkume po protestat e manastiri të qanit, të mëzohë. O, zë. Shumë kratë e besmi. Okej. Kërëgjia tha bëllë këtësyt. Kërë të me thonë është kryetari komunës së Dëqanit, bashkë Emra Musaj, që e ka bu edhe reagimin e ti, që kanë këgja një reagim. E peku ka thonë se Dëqani përsëri këtë ditët pa drejtësisht, kësaj rale me një urdhër ekzekutivi Kryeministit e Republikës e Kosovës Albin Kurti. Dëqani së pare është gëtitur pa drejtësisht në vitin 2008, kërë kryua zona veçant e mbrojtur, e cila bërë ndalimin e plut në kufizimin e pa justifikushëm në ndërtimin e rrugës, ndërtimin e shtratit e Lumbardit, në ndalimin e shfrytëzimit të pushimorës së fëmijëve, e ndaloi plotësisht zhvillimin ekonomik dhe ndërtimin e prunat private brenda kësaj zone. Parku kombëtar Bishkët e Nemuna të vitit 2012, e cila ndaloi dhe kufizoi mundësinë për të jetuar më mirë në këtë qytet. Mundësinë e zhvillimit të kësaj komune, implementimin e shumë projekteve strategjike të cilat tani më është dashur të jenë të përfunduara. Parku Nacional, i cili është bërë pengesë shtesë e zhvillimit ekonomik, vendimi për fillimin e bajbesit, ndërimin e destinimit të rrugës 8108 të vitit 2014. Dhe me thonë, këka qenë një për reagimeve të kryetarit të komunës Dëqanit Bashkim Ramosaj. Respekt Bashkim Ramosaj, kryetarit komunës të Dëqanit. Komunikat. Dhe me thonë, normalit që u pritë edhe një reagim për kryetarit të komunës të Dëqanit. Sigurisht, ajo është në pjesën e ti edhe pritët. Po, se ka pritë edhe për të mirë, dhe me thonë. Pa tjetër, këta se ka pritë kërkush. A i për kurte, mirë po. Na boni vakia. Vendit edhe në duhet. Na boni vakia. Nginu vetë në duhet. Qilëta se nga e një lovë. Edhe një patëm të zotrit Ardian Gola. Ja, pu. Pa i lecaj qëtaj nëse... Oke. Mbi gërmadhat një trashëgëmije të dëmshme, negocimesh politike e vendimesh institucionale, po konsolidohet ndërkombëtarisht shtetësia e Kosovës. Pas zbatimit në kohë të duhur, të një vendimit të pashpeshëm të gjykatës kushtetuese për manastirin e Dëqanit, Kosova vendoset në rrugën e pakthyeshme të antarësimit në Këshillin e Evropës dhe me këtë edhe fuqizimin ndërkombëtar të subjektivitetit juridik të Kosovës. Ardian Gola për ju. Dhe për ti t'i ljevi. Vlera. Kogja i për mbledhën. Vlera Hoxha. Vlera Hoxha. Dushmën e i ma shumë. Mirë mërë s'ta bona Vesa. Hajtë se dhe t'ashtu më gjatë. Motra jemë është dhe që. Ani e përshëndesim Vesa. Përshëndesim Vesa. Me t'përshëndet Vesa. Edhe tjetërën se i met hatri. Diana. Dianës. Për dryshe Dianës se hek rigore, ta ditën e për mërë. E t'lutëm. Aj, Diana. Okej,
Ishte status i fundit në duket edhe diskutum ka gja këtë farë punë në manastirit që shu do kive. Shumë bukur, bravo. Okej, okay. E të shtash adin qka? Tash po folim pak për showbiz, pëndrojmë pak tematikën. A dhe shpo më doka, si kur në TikTok, kur ja bojnë let's go to the fun part, hajtëni me mu showbiz. Hajtëni me neve showbiz. Hajtëni me mu buka, mu bukate, me shumë showbiz. Palim. Hajtëni me mu me folë.